Nderuar zonja dhe zotrinjë, përfaqësues të komunitetit të Tiranës dhe Dibrës, vendosja e këtij memoriali në hyrje të Qëndrës së solidaritetit të Fundacionit Fundjavë Ndryshe është një moment frymëzues për mua, për stafin, për bamirësit. Kjo për tre arsye. E para, na kujton klerikun Zyber Hallulli, ish-kryetar i Bashkisë së Tiranës dhe Rauf Fico, ish-nënprefekt i Tiranës, të cilët në 28 nëntor të 1917-s në 5 vjetorin e pavarësisë të Shqipërisë hapën në Tiranë strehën e parë vërfënore. E dyta, në periudhën Mars-Shtator 1913, Tiranasit fisnik me në krye Zyber Hallullin, pikërisht këtu ku jemi sot, mikpritën e strehuan vëllezërit e tyre Dibranë, të larguar nga trojet e tyre si pasojë e genocidit serb. Sot, pas 110 vitesh nga kjo ngjarje, këto dy komunitete janë modele të shkëlqyera të bashkëtesës qytetare, intelektuale, patriotike, kulturore, bazuar në respektin reciprok, solidaritetin dhe ndihmën për njëri-tjetrin. E treta, 100 vjet pas hapjes së strehës së parë vërfënore në vendin tonë, jo rastësisht, pikërisht këtu, është hapur qendra e solidaritetit Fundjavë Ndryshe, e cila shërben për një numër të madh shërbimesh sociale falas, në ndihmë të shqiptarëve në nevojë. Të nderuar miq, në përfundim dua të them se unë nuk besoj se ngjarjet ndodhin rastësisht. Tirana dhe Tiranasit, përveç Dibranëve, kanë pritur në të njëjtën zemërsisht e bujari edhe komunitetet e tjera masivisht në kryeqytet, në kohë të caktuara. Por Dibranët, për mendimin tim, janë shkrirë më shumë se me Tiranasit. I kanë shprehur një mirënjohje publikisht, me shkrime, me këngë dhe sot me këtë memorial mirënjohje që po inaugurojmë. Po e përjetësojmë këtë miqësi e dashuri vllazërore. Zoti e bekoft komunitetin e Tiranës e Dibrës dhe të gjithë popullin shqiptar. Ju faleminderit.